Shumica e banorëve në Turqi po flinin. Në momentin kur nisën lëkundjet. Dhëna treguan se lëkundjet kishin patur një magnitud 7.8 shkallës Richter. Epiqendra, 10 km në thellësi, ishte një tjetër kombinim që paralajmëronte tragjedinë. Lëkundjet e tërmetit kishin udhëtuar mbi 300 km nga epiqendra. Dëmi, vetëm se mund të imagjinohej në këto momente. Por kur dielli lindi, Turqia dhe e gjithë bota nisën të kuptojnë shkallën e shkatërimit që la pas tërmeti. Qyteti jugor i Gaziantep ishte epiqendra, por lëkundjet e fuqishme të tërmetit kishin sjell dëme të jashtëzakonshme përgjatë gjithë jugut të Turqisë dhe Sirisë fqinje. Puna e ekipeve të shpëtimit nisi më njëherë. Ata që shkuan të parët në Gaziantep u përballën me male me gërmata. Në ato momente shumë kush mund të kishte menduar se ka patur përball një mision thuajse të pamundur. Të gjejnë në pirgun e pamat të gërmatave, thirrjet për ndihmë dhe rrahjet e zemrës së atyre që ende jetonin. Orët kalonin dhe numri viktimave po rritej. Raportimet e para flisnin për dhjetra, më pas qindra të vdekur. Minutat kalonin dhe linin pas të qartë frikën. Se nga ajo lëkundje të mërshme e natës, mund të ishin shuar mira jetë. Pas 9 orësh nga tërmeti 7.8 Richter, erdi një shok i dytë për të gjithë Turqinë. Një tjetër tërmet i fuqishëm, akoma edhe më i cekët, me forcë 7.5 Richter. Tronditja ishte e madhe, ndërsa lëkundjet u ndjen përgjatë gjithë rajonit. Ato godina që u dëmtuan, por në një farë mënyre mundën të qëndrojnë në këmbë. Rënsi domino. Pas të merrit të natës, banorët u përballën me një lëkundje tjetër të fuqishme, që epiqendrën e pati vetëm 16 km më tutje, në distriktin e Kahraman Maras. Shumë njerëz u bën dëshmitar të momenteve se si godinat e dëmtuara u rrëzuan si kala prej rëre. Tërmetet nuk i njohin kufijtë. I njerëzit vendosin për të ndarë shtetet. Në Sirinë fqinje, dëmi shkaktuar nga lëkundjet e tërmeteve ishte një lloj tragjik. Lufta civile, që zgjat prej mëse një dekadë, dhe tashmë tërmetet. Lëkundjet mjaftuan që shumë godina të rëzohen, e të bën poshtë gërmatave, shpirtrat e mira sirianëve që kanë vuajtur shumë për gjatë dekadës së fundit. Por për te çdo sprove, vjen edhe lehtësimi. Një mësim që shumë shpejt do të kuptohej në Sëmiri, në Siri e Turqi. E para rreze shprese, ishte një vajzë, e cila lindi në rënojat e një godine në Siri. Aja, mrekullia e vogël, ishte e vetmja e cila i mbijetoi tërmetit, në të gjithë familjen e saj me 6 anëtarë. Lajmi për këtë vajzë të vogël, do të kthehej në inspirim për ekipet e shpëtimit në Siri, të cilët 2 ditë më tutje, mundën të nxjerrin të gjallë nga rënojat. Një familje të tërë me fëmijë të vegjël.
në anën tjetër të kufirit, në Turqi. Tashmë dëmet e tërmetit janë të qarta. Presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdoğan vizitoi zonat e prekura dhe ju drejtua me një mesazh popullit turk. Brenda 48 orëve të para, ekipet e shpëtimit në Turqi mundën të nxjerrin nga rënojat mbi 8000 persona. Një total prej më se 100000 punëtorësh nga ekipet e shpëtimit, deri te kushtarakët dhe minatorët, morën pjesë në orvatjet për të shpëtuar sa më shumë jetë njerëzish. Me kalimin e dy ditëve të para, gatishmëria dhe besimi se do të shpëtoheshin edhe më shumë jetë, u vënë në provë. Shumë kush mendonte se mungesa e ujit të pishëm apo ushqimit dhe koha e gjatë në ngërmava do të peshonin më rënd se sa puna e ekipeve të shpëtimit. Por dita ditës, qindra jeta rritën të shpëtohen. Loci një javë pas tërmetit, ekipet e shpëtimit vijonin ende të shpëtonin jetë njerëzish në Turqi. U raportuan të paktën 8 raste në media turke dhe botërore, dhe njerëzve që dolën gjallë nga rënojat, pasi kishin qëndruar përthuese 8 ditë në ngërmava. Një pjesë të vogël të kësaj mrekullie mundën të aprekin edhe ekipet tona, të Shqipërisë dhe Kosovës, të cilat po ashtu i erdhën në ndihmë Turqisë. Me përfundimin e plotë operacionit madhor për gjetjen dhe shpëtimin e jetëve, Turqia përballet me sfida të vështira. Të paktën 1 milion persona sot flenë nëpër tendat e vendosura nga qeveria turke, pasi tërmeti u ka shkatëruar banesat. Shumica e godinave të shkatëruara janë të vjetra, por është fakt se tërmeti ka shembur edhe godina që janë ndërtuar për gjatë viteve të fundit. Jo të pakta kanë qenë raportimet për godina që nuk janë ndërtuar në standardet e duhura. Për gjatë ditëve pas tërmetit, media turke njoftoi për arrestimin e një sër sipërmarrësish dhe ndërtuesish, që dyshohet se kanë mënjanuar apo ignoruar standardet e ndërtimit të pallateve. Në Sirinë e drobitur nga lufta, sfida më e madhe mbetet aksesi tek ndihma të ndërkombëtare, veçanërisht në veri të vendit. Atje ku lëkundjet e tërmetit dhe pesha e luftimeve 12 vjeçare kanë barrën më të rëndë. Shefi i ndihmave të OKB-s, Martin Griffiths, vizitoi Alepon të dielën, nga ku deklaroi se komuniteti ndërkombëtar dështoi para popullit në veri të Sirisë, dhe se këta të fundit me të drejtë ndihen të braktisur, fatkeqësisht në Siri. Kapacitetet e vendit nuk janë aq të mëdha sa në Turqi për të shpëtuar edhe më shumë jetë njerëzish nga rënojat e tërmetit. E teksa sirianët qajnë ata që humbën prej tërmetit. Sot Siria ka nevojë urgjente për plotësimin e nevojave bazike për ushqim, veshje dhe kujdes shëndetësor. Në Turqi është shpallur një gjendje jashtëzakonshme tremujore. Do të duhen mbase më shumë se 3 muaj që njerëzit të mësohen me realitetin e vështirë me të cilin i përballet tërmeti. Në shumë janë ata banorë të Turqisë, të cilët i kanë lënë shtëpitë e tyre të shkatëruara dhe janë strehuar në çadra, në tenda, apo në zona turistike, apo hoteliere të Turqisë. Do të duhet kohë që njerëzit të mund të rindërtojnë jetët e tyre. Por mbase tani, ajo çka është më e rëndësishme, do të duhet kohë për të mbajtur zi, për të derdhur lot, për të paktën rreth 43.000 njerëzit që ushuan nga ky tërmet i llahtarshëm, më i rëndi në historinë e 100 viteve të fundit në Turqi. Ky tërmet ka alarmuar mbar botën. Ja disa statistika të frikshme. Pri datës së parë e deri më sot, rajonin e kanë goditur edhe 3858 tërmete të tjerë. Japan News ka shkruar se ky tërmet ishte më i fuqishëm për 22 herë se sa tërmeti i vitit 1995 në Harshin të Japonisë. Sipas gjeologëve, tërmeti ka shkaktuar një shkatrim sa 596 bomba atomike. Kodra dhe fshatra janë rrafshuar. Raportohet se disa rrugë kanë humbur gjurmë. Toka ka ndryshuar strukturën e saj. Lumenti janë zhvendosur, ndërsa majat e shkëmbimbe kanë zbritur në përrafshe. Ky tërmet nxori në pah edhe humanizmin e lartë njerëzor. Shumë shtete në kohë rekord ju bashkuan Turqisë, duke dërguar ekipe shpëtimi. Mes tyre ishte edhe Shqipëria me Kosovën. Lusim Zotin e gjithësisë
që mos të përjetojmë të tjera sprova dhe fatkeqësi. Amin.